Derit, gëzohem që ju shosërish. Çfarë kërkohet të arrijet me atë deklaratë të miratuar në atë kuvendin e madh gjithë serb? Ka shumë synime që planifikohen të arrijen. Së pari, Aleksandar Vučić kërkon t'i tregoj komunitetin ndërkombëtar se ka influencë tek Milorad Dodik. Dhe kjo është loja që Dodik, Putin dhe Vučić luajnë së bashku. Ata duan të tregojnë se Putin dhe Dodik janë një kërcënim. Gjithashtu duan të tregojnë se Vučić mund të kontrolloj situatën, por kjo është vetëm një show për komunitetin ndërkombëtar. Ky është qëllimi i parë që duan të arrijnë. I dyti, qëllimi i dytë, është përfaqësimi një lloj nazizmi në këtë bashkim, me synimi që jemi një popull, kemi një interes të përbashkët. Duke e bërë këtë, ata përpiqen ta bëjnë gjithë popullin serb në të gjithë Ballkanin nacionalist në të njëjtën mënyrë, sikurse është dhe Vučić dhe Dodik. Ata duan të tregojnë direkt me këdo tjetër. Vučić ka mbështetje dhe Bosnjë-Hercegovina ose Republika Srpska bashkë me pjesën serbe të Malit të Zi, me komunitet